dedolim qëndrimet prerë. Paq dhe qetësi në Kosovë, po, por Kosova Republikë. Afrimi, mund them derish që ishte një person politik të shetutje. Shtu që mund them se krejt aktiviteti, krejt puna ti, krejt jetë ati mund të kundrohet në aspektin politik. Nuk a bëjtë them shtu. Dhe jam i sigurt se sikur Afrim Gjitia të bjeton të ato situatat e rënda, jam i sigurt se UÇK-ja nuk do të ishte themeluar në vitin 1992, por do të ishte thjesht që në vitet 89-90 do të kishën fillimin e rezistencës armatosur kundër pushtusit serb dhe qlirimi i Kosovës do të ishte me i heshëm se sa që ndodhi. Ka qenë e pamundur të dihet ku fillon aktiviteti i Afrim Gjitijës dhe ku mbaron aktiviteti i Fadil Votës dhe Anasjetës. Asgjë që lidhet me rezistencën e popullit shqiptar të Kosovës gjatë periudhës 88 dhe 89 nuk mund të jetë jashtë ndikimit të Afrim Gjitijës dhe Komitetit Drejtues që drejton të Afrim Gjitija në atë periudhë. Policia im këtë armatosën, a na automatin i kemi posë këtë. Që s'kemi, kanë tha, mos me lujtje prej vendit se ju jeni familje, jeni të armatosër me gra, me motra, me kretin i të armatosën. Kanë tha, ju në guzëni me lujtë këtë edhe shqiptarin kanë. As një, s'kom ndëgju që ka full sërbisht. Nuk do të qaj babush, ta shveq më lenit ja kryje dhe këtë shërbim. Se me shumë dashuri i kom shërbim. Kam më tuaja, aty koka ime. Ishin fjalet e gjyshit të Afrim Gjitis, syl durmishi thën luftarve të ushtëris nasional shtenimtare të Shqipëris. Historia e burrit të lapit, syl durmishi dhe vrasja e ti prapashmine nga Ozna Jugoslave 1945, të cilit asot e kësaj dite nuk i dihet vorri, për Afrim Gjitin nuk do të mbaroj kur. Dhe edhe të mkaq, edhe gjyshi nga ana e dajave, Hakif Bajram Regjën, si që ponijet në popull Hakif Rimanishta, do të pushkatojnë në urdhër të alishu kriut pa gjyqë, në vendin e quajtur Strelisht, afër Taub Baqes në Prishtinë. Ishte para nëntori i vitit 1965, data 14, kur ulin Afrim Gjitia nga prindrit Osmani dhe Qamilja. Pasi marë i shkollën filore në rshatin e ti të linjës në lukë të Podujeves, vazhdoj të mesmen në Prishtinë. Që këtu e tutje, jeta Afrim Gjitis nuk mund të përshkruaj jashtë rrjedhëve politike në Kosovën asaj kohë. Vitin 1981, do të gjej Afrimin në shkollën e mesme teknike në Prishtinë, duke hulumtuar mundësit e hyrjes në organizimin e fshehtë. E ndjente, shpirtrisht e njën të peshen i diskriminimit dhe nevojën e kundërvenjës këti diskriminimi, sepse Kosovën e shihte që një sofër buke shpuar e prerë gjithandej. Në këtë fazë të formimit të identitetit të vetë, Afrim Gjitia ishte nxënës shemull dhe njohës i dy gjuhëve të huaja. Këtu, në këtë shkollë, Afrim Gjitia po hapë portën e hekur të jetës së ti politike, po atë port që kohë më parë e kishte hapur profesor Nezir Myrtaj. Afrimin e kam njohur prej moshës 15-16 vjeqare, kura ishte në zënë si klasë parë, e pastaj dytë shkollën e mesme, ku anë komponuar në shkollën e mesme teknikën në Prishtinë. Mund të thënë që i pa dyshim jo rasishtë, ai djalosh, dhe më thonë, si nëzënës i barabart me gjithë nëzënës tjerë natyrisht, ka rënë sy, pas një kohë të shkurë të unë, bashkë me shokë të ti, me cilë tishti i afer dhe tashmë dhe kishti filluar të bashkëve pronë të diçka edhe në aspektin jashtë mësimit.
Ti unë kështë e bërë përshtypje se një nxënës si i dëkuar, mirë, i sjellshëm, po edhe ngritur, ndonë se në bërë shumë, shumë të re. Do të thotë që ti unë bërë përshtypje formimi i këti triu. Pa dëshem në këtë formim kështë e pjesë historia e familjes ti, gjëshërve e tjerë. Dhe pastaj, me qenë se unë atë kohë veproja ilegalisht në kuadrët e levisës e kohë, të fshetë, isha orientuar edhe të afrimi, por edhe të shokë të ti. Pastaj, fatë e deshe që takimet me afrimin në përcjellën vazhdimisht deri në momentet kur ai ka dalë prej burgut, prej vujtës dënimit, pastaj kur ishte dënuar ndërkohë, dhe kështu ishte historia e afrimit, e njohjes me afrimin. Pas marrimit të shkollës së mesme, afrimi regjistrohet në fakultetin filozofik, dega filozofi, sociologji, dhe me njëherë i dërgohet thirrja për të shkuar ushtar. Pas qëndrimit afër 5 muaj në garnizonin ushtarak të Banjalukës, zbulohet fronti nacional shtirintar dhe afrimi burgoset me 14 shkurt 1984 dhe sidhet në Prishtinë, përkatësisht në burgun e Mitrovicës. Do të marrë mend për jetë të jetëve qëndrimi stoik dhe i argumentuar i afrimit për Republikën e Kosovës. Gjyqi i drejtuar nga kryegjyqtari Ahmet Ahmeti ishte kret formal. Andaj gjysma juris gjatë seancave flimin. Afrim zhitia duke mbrojtur qëndrimet politike të kohës për të drejtën e Republikës si koncepti pavarësisë së Kosovës, do të trazoj këtë shpirtrat e tyre dhe do të dënohet me 80 burg. Afrim zhitia për vite në rallë do t'i numroj rrathet e ferrit të Dantës, por asnjëherë më të ngushtë se rrathet në lëkurën e trupit të popullit të tij. I lidhur në prangë, dërgohet në burgun me nam të zi të Pozharevcit në Serbi. Që të kuptohet drejt vizioni politik dhe ushtarak i afrimit zhitijis, do të përmendi rastin e ardhjes në burgun e Pozharevcit të Sami Kurteshit. Sami Kurteshi, i cili kishtë qëndruar për një periud në Zvicër, në informoj për rjedhat e bashkimeve politike që ishin bë, drejt themelimit të levizjes populore për Republikën e Kosovës. Sami u gjithashtu në sqaroj për platformën politike të levizjes populore për Republikën e Kosovës dhe në këtë platformë shihe qartë se aspirata e popullit tonë për liri dhe pavarësi do të realizohet për mes mjeteve demokratiko-paqësore nga njëra anë dhe luftës armatosur nga ana tjetër. Pra nuk përjashtoi asnjë formë e rezistencës që bënin popull të robruar anëkënd botës. Dhe kjo platformë u përqafua nga gjithë ne dhe vlen të theksohet se që nga ajo periudhë në burgun e Pozharevcit organizuam edhe këshillin popullor të LPK-s së bashku me Afrim Zhitin, me Fadil Vatën, me Kadri Luzhën. Dhe iniciatori kësaj celule në burg ishte profesori Nazir Myrta, i cili gëzonte një respekt në mesin e gjithë shokëve. Dhe këtu, në burgun e Pozharevcit, Afrim Zhitia do kaloi gjithë pjesën e metur të dënimit, deri me 14 shkurt 1988, kur kryen dënimin politik. Po kush ishte Afrim Zhitia në burgun e Pozharevcit? Konceptet politike të afrimit për arritjen e lirisë kombëtare pa dyshim atëherë ishin konceptet e një lufte të armatosur. Edhe natyrisht jo që e ka ndoshur ai luftën gjatë derdhën, siç të këtë dënë askush, por ka arritë të depërtojnë në kuptimin e çështjes, në kuptimin e kontradiktave dhe të konfliktit historik mes shqiptarve dhe serbe. Kështu që ai është bindur se shlirimi nga këto kontradikta nuk do të jetë i mundshëm pa një luftë të ashpër, pa një luftë armatosë. Kështu Afrim Zhitia tashmë kishte krijuar identitetin e vet politik dhe ishte i gatshëm për sfidat që e prisnin. Kosova mbahej në shtet rrethim dhe mi 500.000 njerëz kishin kaluar në për duart e policisë. I duhej Kosovës një vizion i qartë politik dhe ushtarak. I duhej organizimit të fshehtë një dinamik veprimi, por edhe motrës i duhet të vëllau, dorën e cilit e priste
me vjetë. Ka qenë Mitrovicë, në burg të Mitrovicës. E kemi pas grillat për para. Edhe kur doli, nga që kishë nejtë mërend, pa e se e kom taku 4 mujt dikun ka pas, nuk e kisha pa. Edhe ato mujt e ushtris, edhe ish zbardh, e ata syt e kaltërt, sot i kujtoj prapa grillave. Më dukeshin ashtë këthjelt, ma të këthjelt, se kur. Dishta me janë zgjatë dorën, dishta me frikë. Në atë moment kër unë e këmë zgjatë dorën, edhe afrimi, policina ka ndërprej visite. Kjo ka qenë takimi i parë kështu në burg, s'kemi folë asë një fjallë, se në ndërprejti, policit tha dilni jashtë. Mas në e transferu në Pozharevt, edhe kur shkova me taku në Pozharevt, në burg të Pozharevtit, ka qenë pikrisht dita e përvjetorit të vdekjes Titos. Na vonu në gjatë, edhe pritën derisa erdhi ai momenti që ai duhej të ngritej për një minutështje. Ullëm një ishim me babushin, nonën edhe sylen. Ullëm aty dhe sa ullëm, polici kërkoj nga afrimi që të ngritej për një minutështje. Më kujtuat ju drejtu, tha, për pikpamjet e mija politike, tha, jam i denuar edhe Rindborg. Tha, nëse dani t'i bëni ndere, ati, tha, mund t'i bëni si të dani. Edhe ishte shumë i qitë. Shumë i qitë u këthim nga neve në busqeshi, kështu edhe, tha, nuk është një ndo një gje. Babushi, tha, për ju drejtu polici, tha, ne e që duhet bëjmë, tha, jo, ju rëni. Edhe aty e këmë zgjatë dorën, mi aprik dorën afrimit. Edhe aty s'na kanë lona, kanë ndërprej vizitën. Ka qenë aty një 10 minuta kemi nejtë, po ishte ajo procedura e një minut heshtje, a i dialogu i afrimit me atë policin, nuk kishim, naturisht që edhe për njëve ishte shqetsim, shqetsim për atës, a ishte mërënda dhe ne e dinim që a nuk do t'a kalon të leta situatë. Nuk do t'a lenin ata që t'kaloj ashtu thjesht. Edhe aty e zgjata dorën, dhe ishta prap një aprik dorën, afrimit. Edhe ai polici tha, qka dënë me i dhonë? Thasha zgjata, thasha du me prik vlantin. Thasha edhe kjo është ndalonë në këtë vizit? Tha, mjaftë keni e krytë vizitën, edhe u largum. Edhe mas, kur doli nga burgot, shpesh jam e rjadorën. U këthej të kështu, qka kjeti me durët i mija? Thosha, e din ti prej Mitrovice se këmë zgjatë dorën. E në Pozharevc, edhe asë njerë s'ku mujtë me prejkë dorën tonë. Une afrimin e njohën në tre dimensione. Afrimin filozof, afrimin analistës të atave ndërkombëtare dhe atyre kombëtare dhe afrimin vizionar kombëtare. Afrimin filozof, jo vetëm si student i filozofisë dhe i sociologjisë që ishte, por si njëri që vërtet zotëron të një mendim filozofik. Si njëri 24 vjeçara së kohë, i cili kishte lexuar kompletin e veprave të botuara të Hegelit në kroatisht, dhe i cili jo vetëm i kishte lexuar, po sidomos filozofin e të drejtës dhe filozofin e historisë i kishte studiuar dhe i kishte përvecuar, i kishte bërë konceptet të veta dhe për mes tyre kishte arritur edhe tek përfundimet se çka është e drejta dhe çka është historia në aspektin filozofik dhe si do të mund të jenë rrjedhat e historisë. Afrimi analist ishte një iri por me një mendim jashtëzakonisht të pjekur, me një thellësi analitike sa që vërtet njeriu befasohej, por edhe kënaqe një herët. Si është mundur, çfarë dhuntije kishte Afrimi që në atë moshë të re të ishte një analist i tillë?
Bashkë me afrimi kemi analizuar ndryshimet e vitit 89, tashme të njohura, që ishin duke ndodhur aso kohë, ishte një proces i rënjes i degradimit ose i vet degradimit të blokut të lindjes, tashtu quajtur blok socialist, dhe afrimin e prekupon të qështja, kjo që pëndodh, jo thjesht nga aspekti teorik dhe nga aspekti mendimit filozofik, por se si do të reflektohi në qështjën tonë komtare, dhe qka do të mund të ishin pasojat, qka do të mund të përfitonim. Aso kohë, afrim zhitia e kishte mendimin e se do të ndodhte një rend i ri botror me rënjën me shembjen e rendit totalitar të blokut të lindjes. Nuk do të restaurohej sistemi i vjetër thjesht kapitalist që kishte qenë më parë, por do të bëjë një rikthim të demokracia perëndimore në kushtet dhe rrethonat që ishin aso kohë. Dhe bashkë me këte, do të ndodhte një proces i ri, një rend i ri botëror që më pas, ose të themi gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit, vetëm u bëjë njohur si një proces ose si rend i ri që njihet me termin globalizëm. Qysh atëherë afrimi e kishte të qartë se edhe në Kosovë do të ndodhë njëti proces. Dhe kush më tepër se ne, shqiptarët e trojeve të pushtuara, kishte më tepër nevojë për demokracinë. Kush më tepër se ne, që ishim në thundrën në shtypjes e të totalitarizmit, kishte nevojë të shprehesh të i lirë, po friksuar për pasojat e mendimit e vetë. Prandaj, konkluzioni ishte, se edhe në Kosovë do të krijohet një sistem shumë partijak, do të fillojnë të krijojnë parti legale antikomuniste dhe kunder regjimit që ishte në fuqi. Prandaj, aso kohë bashkarisht e përpunuam një tezë që të dilim me një lloj alternative të parë politike në Kosovë, me një lëvizje studentore, e cila do të bëheshte promotor e gjithë lëvizjes legale, kombëtare, lëvizjes publike, kombëtare, në drejtim të mbrojtjes së asaj që kishim bërë me gjenerata të tëra dhe drejt çuarjes së çështjes kafenole, pra ka realizimi i pavarësisë së Kosovës. Segmenti i tretë, afrim zhitia vizionar kombëtar. Të kujtojmë se ishte fjala për vitin 88-89. Në lëvizjen kombëtare ishte një opcion dominues, ai që Kosova të bëhej shtet në vetë me gjitha trojet shqiptare. Por, se si do të realizohej kjo, shumë pak, që të më the mas pak, ishte menduar, duke pritur që me proces me kohë do të lindin kushte rrethonat që do të ndodhte. Për dallim nga të tjerët, afrim zhitia kishte një vizion shumë të qartë në këtë drejtim. Dhe ai shprehte kësisoje. Se është i drejt opcioni që çdo popull të jetojë në një territor kompakt dhe një shtet të vetëm, është një drejt e pamohuar ndërkombëtare dhe që kemi të drejt. Por realizimi i saj si do të jetë? Dhe këtu ishte ajo që shfaqej afrimi si vizionar. Po që se lëvizja kombëtare dhe gjithë kombinë në gjitha trojet shqiptare në nishë Jugoslavia të herë, do të arrinë të faktorizohi, të kryonë të pro një lëvizje unike dhe me tempo të njëjtë në të gjitha trojet shqiptare, atëherë, varsisht nga kjo, do të mund të realizohi kjo e drejt e naturale që është gjdo kombi. Por, po që se do të ndodhë, si kurse që në ka ndodhë, shpesh herë gjatë historisë, që lëvizja kombëtare të parcelizohi, njëherë të ndodhë të bije fjala në kuadër të Kosovës administrative se ishte, më pas në viset shqiptare në Maqedoni, ose në viset shqiptare në Serbinë Jugore, dhe të tjera, atëherë nuk do të kishte mundësi që të realizohi kjo. Dhe sidomos, afrim zhitia kishte plotësisht të qartë, se nëse ne nuk do të faktorizohemi dhe nuk do të fuqizohemi deri në atë përmas, sa të mundemi vetë të përbollemi me okupatorin serb, dhe vetë ta dëbojmë atë nga trojet tona, po do të ketë nevojë të ndërhy faktorin ndërkombëtar, ai kishte plotësisht të qartë se kjo do të ndodhë që Kosova administrative atëhershme, pra Kosova e sotshme, do të bëhet shtet, do të bëhet e pavarur. Gjë që edhe pas tani sa u bën 13-14 vjetë, kë vizion e afrim zhitis plëtsisht u dëshmua i qartë, i qëndrushëm dhe i saktë.
Babushim i nderum, vidiria është në prag, prandaj po shfrytëzoj këtë rast t'u uroj të gjithëve vitin që po vjen, e dëshiroj ta shfrytëzoni ashtu si çoha da zemra. Uroj që viti që po vjen t'u plotësoj dëshirat të gjithëve me radhë. Lokës i dëshiroj shëndet, i dëshiroj shëndet të plotë e plotësim dëshirave të saj, si që janë shëndeti të gjithëve, rritja sa ma shpetje dritëros, e pos këtyne edhe pulat të bajnë sa ma shumë vezë. Nanës pos tjerave i dëshiroj rarëzimin edhe të një dëshire tjetër që për të është më rëndësi, që dritëroj e të rritjet sa ma shpet e të thras loke. Balit i dëshiroj suksesin studime, minires shëndet e lumturi, sahadetes lumturi dhe suksese. E naimit i dëshiroj t'i mbaj koha e mirë e t'i bahet bereqeti. Tash dimni ka zbrit mbi male, e i ftohti si çdo armik tjetër pritet vetëm me zjarre me drum. Balim të regoj se i keni bletë drudhë dhe thëngjilin, kurse mjellin e keni siguru nga toka. Nga balim sove gjithashtu se i kishte bletë ato librat që i kam kërku, e për këtë u gëzova shumë. Mund të kenë lënë pak ngusht ato të hodha, sepse nuk jam pak, po besoj se ato do të paguajnë vehten. Ju përshëndes të gjithëve e miru pafshim. Dhe përfundimisht, pas një viti në qeli dhe tre vitesh izolim të rënd, afrim zhitia kthehet në Kosovë, kësaj rralle për të mos u kthyer kur më në burg. Me njëherë angazhohet në Lëvizjen Popullore për Republikën e Kosovës dhe aty jep kontributin e tij për vizionari politik dhe organizativ. Njëkohësisht, do të vazhdoj studimet në Fakultetin Filozofik Dega Filozofii Sociologjin Prishtinë në vjeshtën e vitit 1988. Në tubimet kundërshtypjes të nëntorit 1988, që paraqesin fillimin e protestave gjithë popullore pas vitit 1981, afrim zhitia jo vetëm që ishte pjesëmarrës, por ishte ideator dhe organizator tashmë i sprovuar. Në vjeshtën e po këtij viti me kërkesën e Fadilvatës dhe afrim zhitisë, bërë kohë më parë sekretariatit të degës jashtëvendit, si përforcim kuadri vjen në Kosovë vullnetarisht Ali Ahmeti bashkë me Hajdin Abazin. Në të vërtet, cili ishte plani ideor dhe programatik i tyre? Detyre drejt për së drejt ka qenë që revolta e qytetarëve të Kosovës, punëtorëve të Treqës, punëtorëve të Obiliqit, të Ferroniklit, të fshatarësisë, të studentave, të jepet një karakter i mirëfillt. Dhe pikërisht ishte kjo qendër e cila e orientoi drejt masën e studentëve, masën e punëtorëve dhe i dha karakterin e vërtet politik se çka kërkojnë shqiptarët. Në vërtet kishë mjaft kutizion, mjaft konfuzion kishë në këtë drejtim. Ne dolim me qëndrimet prerë. Paq dhe qetësi në Kosovë, po, por Kosova Republikë. Dhe jo në tutelën e Beogradit. Shtu që përmes pamfleteve që lëshoheshin gati për çdo ditë, përmes organit aso kohë që
që është fillimisht minatori dhe tani rruga e liris, janë thonë mjaft orientime si për studentët, si për punëtorët, se ku duhet të përqendrohemi ne, në çfarë kërkesash politike. Dhe këtu një punë jashtëzakonisht të madhe në këtë drejtim ka bërë Afrimi, i cili ka qenë edhe kryeredaktori i Minatorit dhe tani Rruga e Liris. Mirë po, vërtet, në rrethona shumë të vështira janë bërë këto punë, por vlera ka qenë shumë e madhe. Sa aso kohë, në një survejim të jashtëzakonshëm të UDB-s, me përcjellje as të mëdha që bëheshën nga sigurimi i shtetit, dhe pikrisht tek hunët e tyre të nxjerrësh gazetë në Kosovë, nuk ka qenë i lehtë. Të mos flasim në kontekst me kohën sot, po të flasim në periudhën e vitit 1989, me shka në Kosovë vërtet ishte vendosur një pushtet i ashpër ushtarako-policor. Shkurti i vitit 1989 do të shënoi aktin më sublim të njerëzve të nëntokës, minatorëve të Trepqes. Këta heroj të nëntokës do të mbrojnë zgafellët e tyre për të parandaluar kushtetutën e tankeve. Solidarizimi i popullit me minatorët çoi Kosovën në grevë të përgjithshme. Ishte pikrisht letra e parë e shkruar nga Afrimi që u lexua para studentëve që në fillim të grevës, në të cilën kristalizoheshin qartë kërkesat e minatorëve në sallën qytetorin në Prishtinë. Mu në këtë kohë zhvilloheshin debate për këto ndryshime kushtetuese edhe në fakultetin filozofik. Ja se çfarë kujton Hashim Thaqi. Po ajo që vazhdimisht e kujtoj për Afrimin është kur vizitoj ndo njëherë fakultetin filozofik. Nuk mund të kaloj pa më kujtuar ti është Afrim Zhitia Fadil Vata. Në një tribun që është organizuar në Fakultetin Filozofik, ku me në pjesë profesor të Fakultetit Filozofik, Dega Sociologi, Filozofi, aty Afrimi me diskutimin e vetë, dhe me qasjen e zbërthimit të problemeve filozofike, sociologike, por dhe zhvillimeve politike të atëhershme në Kosovë, në ish Jugoslavi, por edhe në rajon, njështë mund të them se e reflektoj nivel ashtë të lartë intelektual, sa që u përshëndet prej gjithë profesorëve, prej gjithë studentëve, por edhe ato të rëgua dhe interesim për sëri, prej të tjerve, se kush është këtë djelësh. Me njëherë u morë vesh, se e është një iri nga Lapi, një iri që ka vojtur shumë vite në burg, një iri që studion filozofi, sociologi, që ka vizion të qartë për vendin, dhe një student që studion të aty. Fuqia që Afrim Zhitia dhe Fadil Vata i dhanë lëvizjes së fshehtë në Kosovë, e sollën këtë të parin në detyrën e antarit të kryesisë së lëvizjes dhe sekretar organizativ. Në një mbledhje të mbajtur në Divjak, në mars 1989, më vonë po në Divjak, u vendos shtabi i përgjithshëm i UÇK-s. Në fakt, cila ishte strategjia ushtarake e Afrim Zhitis dhe ku buronte motivi i tyre? Shive, Esat. Thot, periudha e viteve të 87, 88, 89, ndryshojnë nga periudhat e mahershme. Thot, në këtë fazë filluan edhe përgatitjet konkrete. Afrim Zhitia ka patur
një uzi të cilën shokët ma herët nuk e kam patur, ose ka patur mjete të tjera, të cilat i shfrytëzuan ma vonë drejt për së drejti në fronte ushtarët e ushtrisë shërimtare të Kosovës, apo të ushtrisë shërimtare kombëtare në Maqedoni. Dhe pikrisht është, kjo është periudha, 85-90, që seriozisht mendoheshte edhe për një kryengritje të armatosur, për arsye se shiheshte që kërkesat politike dhe kundërpërgjigja që vinte nga Beogradi, duke është e hapur që zgjidhjet vetme nuk ka përveç se luftës së armatosur. Dhe këtu kemi qenë të prerë. Dhe në këtë drejtim, në thot, edhe përgatitja shpirtërore e afrimit dhe gjithë shokët të tjerë, ka qenë që rrugë të vetme, rrugë tjetër nuk në kam betur. Përveç se të orientohemi në rezistencë aktive, deri tek organizimi, deri tek mobilizimi i përgjithshëm i shqiptarëve në Kosovë. Dhe për të janë dhënë orientime, direktiva, të gjitha bazave të ku ne kemi vepruar. Asnjë mbledhje më nuk zhvillohej pa u mbrojtur me armë. Dhe atë armatim të rënë, dhe të gjitha mbledhjet që janë zhvilluar, dhe ka pas një siguri të jashtëzakonshme që përveç se me aeroplanë, për ndryshe për nga toka, nuk mund të sulmoheshëm. Veprimet të mëdha i bëjnë idealistët e mëdha. Ne nuk jemi frikuar, apo fare s'na ka shkuar mendja, se rrezikohet jeta jonë personale, sepse përkushtimi ka qenë i atij. Pa qenë popull i lirë, edhe ne si jemi të lirë, dhe robër nuk duam të jetojmë. Dhe këtu e kemi gjetur edhe atë motivin, atë forcën, sepse shumë kushtot e bëri populli ushtrinë shërimtare të Kosovës, e bëri populli ushtrinë shërimtare kombëtare në Maqedoni, popullit të mbështetë, po dikush duhet me udhëheqë atë popull. Dhe jenë pikrisht atë djemë që ronë në kryet të betejeve, në kryet të pungët, të cilët i orientuar dhe shëllën shembulin personal, se si fitohet liria. Ashtë, si këte kafrimi dhe të gjithë ne, kuptohë që ka ndikuar edhe sakrificat që kanë bërë njerëzit për para mësh. Lëvizja të cilës i printe në Kosovë, afrim zhitia, ishte lëvizja për shtirimin e Kosovës dhe ajo lëvizje, pa atë lëvizje, proceset do të vënoheshin në Kosovë. Kështu që ajo lëvizje ishte strumbullari i organizimit të lëvizjes popullore të Kosovës, që bëri ndryshimet e mëdha për vendin dhe tek shoqëria e Kosovës. Kështu që afrim zhitis i takon merita ndër prej me kryesorëve për udhëheqjen e asaj lëvizje, sepse kushtet e rrethana të cilët ka vepruar kjo lëvizje kanë qenë jashtëzakonisht të rënda. Ushtria Qlirimtare e Kosovës e ka para historinë e vetë dhe angazhimet e afrim zhitis, Fadil Vatës, Fahri Fazdiut, janë angazhimet që në fakt shenojnë vazhdimin e rezistencës së lëvizjes kombëtare për qlirim të Kosovës, por në të njëjtën kohë edhe rrisin seriozitetin e lëvizjes për qlirimin e Kosovës, që në fakt do thotë edhe fillimin e rezistencës së armatosur
të shqiptarët Kosovës kundër ushtrisë, policisë dhe mekanizmeve tjerë që ishen të instaluar në Kosovë. E dashur nën, po të them se më duhet të shkruhet dhe atëhere kur nuk po më shkruhet, ti zban që të më keq kuptosh. Dëshira ime që të të shkruaj të komunikoj me ty është dëshirë e lindur. Ajo s'mund të thahet kurrë. E kam bashkë me qumshin tënd. Kam lexuar dikun dhe mbaj mend mirë një thënie ku shkruaj: ata që tradhojnë dëshirën e nanës nuk e meritojnë të jenë bijtë e saj. Dhe mu në vlogun e ngjeshjes së rradhëve dhe përgatitjes në të njëjtën kohë të provimeve, në qershor të vitit 1989, afrimi sërish thirret në shërbim ushtarak. Kësaj rradhe dërgohet në Shebenik të Kroacisë. Nga fundi i shtatorit kthehet në Kosovë dhe shpejt kalon në veprimtari të fshehtë politike. Pa të kërku një telegram t'ja dërgoj kështu prej fakultetit, si pretekst që të vinte për provime. Telegramin mas i madha një referent, Recep Quhej, referenti fakultetit filozofik. Unë e pyet, a thash, mendoja se ndoshta po t'ja dërgon të fakulteti, është ma zyrtar edhe nuk ka pengesë afrimi që të vinte. Te dera, thash, a kish me qenë ma mirë me ja dërgu fakulteti këtë telegram? Thash, a unë, si motër. Ai referenti për një moment se si ndroj disponimi, tha ma jep edhe e grisi para mi. Më tha, ju s'merit toni, as afrimi, as familia ju tjetë në fakultet. Thash, pse s'merit ton afrimi? E njef, tha ti vlaon ton? Thash, e njef. Thash, oj ka qenë në burg për veprimtarin cilin e ka kry para burgu, është denu, e ka kry burgun. Thash, edhe nga mas i ka ardhë nga burgu, thash, me di që afrimi është student i shkëlqyer. Thash, për një vit e gjysë është ju nështrohet provime dhe të vitit tretë. Thash, pse nuk e meriton afrimi me qenë student? Nuk e meriton asë një, tha dhe dil jashtë. Isha e shqetsu me jashtë mase. Edhe kam qenë me një shoqe aty, doli një profesor, më tha, qka kesa ditës edhe mu më mjepta, e profesorë më njëfte, i tregova si është puna, tha shqetsu është për afrimin, pse zvjen në provime, tha nëse afrimi nuk e meriton me qenë student i fakultetit. Tha zdi, tha, ne i profesorët si do të meritonim tjep një mësim aty. Edhe për një moment, unë shkova në banesën ku banonim, ku në kuraj shkoj ushtor, a i e ka taku rasisht atë shoqen me cilën isha, edhe e kish po shqetsimin tim se a i nuk do të vinte. Unë i humba shpresat se do të vinte afrimi. Edhe sa isha ul, po e shof afrimin, erdhe. Me rroba të ushtris, nuk mundesha me e besu. Pikrisht, kishin kalu gjysëm ore që unë nga posta, ilshoja një telegram se fakultetin nuk po të lëshon telegram për me ardhën në provime. O, zot, thash, a është e mundun, a nga shqetsimi më bojnë sytë. Tha, e shefti, tha, se s'tlo më shqetsu ma shumë se që mundesh me u shqetsu. Unë e erdha, këtu jam. Së mundesh a me besu e satë. Edhe unë grita, asë nuk i fola, asë vetëm e përqafova dhe thash, po qka bonë ti? Si erdhe ti? Tha, unë i kam imaginu gjitha që ka ndodhë këtu. Tha, dhe ju këmë thonë atyre e prorve, ju e dini si është byrokracia në Prishtinë. Deri sa të mvi telegrami, shkojnë provimet. Edhe nga që ka qenë ushtari sjellshëm, e kish fitu edhe 10 ditë shpërblim, po thanë, nuk e dina as vetë pëse së më kanë dhonë. Atë shpërblim që ka është dasht me anshpi, thanë besunë ata edhe më lirun, tha, për 4 ditë kështu, më duke t'i ka pasë, që t'vinte. Edhe rrugës, kur erdhëm, ishte i shqetsuar, nuk fleste. Thashe që afrim, thashe nëse ty së t'ka marrë mollë me më po mu, thashe mu m'ka marrë mollë shë. Thashe edhe nëse së t'flitet ty me mu, thashe mu po m'flitet me ty. Thashe edhe t'lutem, heke këtë perde, këtë tis, mjegule, thashe të s'pëmunde me t'apo ftyrën. Edhe aty mi tregoj disa shqetsime ti rrëdhë burgosjes të Shaban Mujes. Është burgos një shok,
dhe me cilin kam vepru, dhe ndodha që duhet hidhem në ilegalitet. Nuk është tha vetëm kjo arsye, tha po kem shumë punë për të bo, tha atje tha jam si burgus. Tha po të kthejem u shtarë, tha jam i lidhun, këtu tha duhem shumë, edhe me siguri tha më duhet të ri, nuk do të shkoj. A dit që e përcilja, më tha, tha sa dit tha, e kem një spion, tha e kem këtu, në në këmish. Tha po nuk e di cilë është. Është interesant një aksion i përgatitur për tërheqjen nga Spitali i Prishtinës i Shaban Mujës. Megjithatë, ky aksion dështoi. Pse? Mas burgosës ime, gjatë torturave pota lëndime në kokë dhe me transferu në Spitalin e Prishtinës. Mas një ditë e dy, merë dhe dia, por jo ve dia ta di se përshka jam në burgë, apo përshka jam në spital, absolutikisht se dishëm. Dhe mas tri dite, hyri Fari Fazliu në tesha dëveshne si mjek. Aty ishte edhe një pacient tjetër për raste tjera, për delikte. Dhe në atë moment më ullë të kreveti im, po muë në atë moment më erdhe dia e plotë se për çka jam në spital. Fariu më është drejtue dhe të urdhërën këm nga shokët dhe të falja ke nga shokët e Afrimi dhe Fadil Vata, dhe të se kemi vendosur me tërjek pri spitalit, por duhet me ndimin jëtë tipet. Atëhere muë Fadil Afrim Zhitia e priti mendimin tim se qka të të thamë. Unë në atë moment i thash se ju duhet kryni punën e juve. Thar ju me tha se në ka mundësi që gjatë tërhjekjes ti me vdekë, si mas analizat mjekve cilët ishë. Për mua ishte më rëndësi jo avdesone as vdes, për më rëndësi ishte që të kryhet aksioni si aksion. Këta kanë pas të krynë aksionin dikun me 8-7 orë. Në gjatë ditës, në ora 3, është bo atë policie madhe, është mush me policë dhe në 3 ora ditës. Këtu delë se shoket e legales me siguri se kanë pas një kontakt me një mjek, cilët me siguri edhe dikush për shokve të unë pëse janë gjallë e dinë, por nuk do në tash flasin. Ai mjek i cili e ka dhënë planin edhe projektin dhe mënyrën se cilën pjesë spitalit tërheqe mune, si duket është frigue po atë ditë dhe në ora 3 e ka zbulu rastin si rast. Këta shokët e mi, Afrimi, Fahriu dhe shokët tjerë të ilegalitetit, në ora 9 të mbrëmjes kanë pas tërheqjen time ta bojnë. Kurse policisi është lajmëruar dikur në ora 3 dhe është bllokuar spitali me helikopter, me autoblinda, me mjete tjera dhe më kanë marrë, më kanë fut në një vetur, ndimes shpejt, më kanë qunë njerën në burg Prishtinës, taj pe burgut Prishtinës, me donekcione mi kanë dhonë, vesh, kur e di vetë, kur kam ardhën dhe dje, jam konë në CZ, në burg të Beogradit. I detyruar të punoj largë syve të policisë, Afrim Zhitia shpesh në rëmë të bazat. Kjo është shtëpia Sahit Krasniqit në Kastriot. Këto kanë qenë shumë djeltri, edhe me emrat vërtet në atë kohë nuk i kemi njoft, por ma vonë kam su emrat e vërtet, ka qenë Afrim Zhitia, Azem Syla, Fadil Vata, Hajdina Bozi, Ali Ahmeti, kanë qenë Fikrije Musa, një femër, një edhe një ka qenë Lapashticës, po me emrin nuk më kujtohet, kë ka qenë edhe Ahmet Hajiu i Lupqit, Plaku i thëjshim, ka posë edhe tjerë, po emrat nuk më kujtohen një farë drejt për drejt, kështu së më kujtohen me emra.
kam punue në dhomen tjetër, ka pojë në kanë në loj fotokopjusi edhe një makinë shkrimi e kam posë. E di që ka qenë edhe ajo, e kam punue zakonisht Afrim Zhitia edhe Hajdina Bozi. Mas shumë ti kam punu me atë farë. Kam punu me fotokopjus edhe me shkrim të makinave. Tani jemi këtu para garajës, këtu në thellësit në tokë gjindet një fotokopjus cilin e kanë sjell para 14 vjetë. Para 14 vjetë me të kam punue. Edhe në basi një vite që kanë dalë, na me babën e kemi marë. E kanë sjell këtu Sahit Krasniqi, Shaban Muja edhe ka qenë Fadil Vata. E kanë pru, kanë punonte mas një viti une me babën e kemi mshirë. Ka që është këtu gjindet që 13 vjetë. Dhe më thonë që 13 vjetë njerës kemi guxu me halakot, e kemi ditë që është, po nuk kemi prej kur gjë për shkak të siguri se shkijet në atë ko milicia, kërkojsh një gjdo gjurëm të tyne, për shkak që siguri e ka nejtë këtu 13 vjetë, mas luftës drejtë e më thonë nuk është interesua, s'kush mas mrami edhe ta zbulojmë. Ta hjekim prej këtujt, në atë të mendu së është nërmlojnë, është ta morujt, pa kjo nuk është rujt, paska është dëmtu mjaft, është dëm për një popull, që një vlerë historike, një punë e dëshmorëve që nuk ruhet, po prapë erdhë koha, prapë jo erdhë edhe inqizum paka shumë me ditë se ku, me qka kam punue ata djelë. Afrim Zhitia për nga karakteri ishte njeri shumë i thjeshtë. Te ai nuk mund të hetoje një lloj harbutlëku, mendjemallësia po vrarësia. Ai kushtonte kujdes të veçantë vegjelisë, ose më mirë të themi, shtresave të ulta të shoqërisë, të cilat ishin të rrezikuara si nga aspekti social, po ashtu edhe nga i shëndetësor. Më kujtohet kur bënin përgatitje në shmëndarje së trakteve në tërë territorin e Kosovës dhe ishte një aksion i cili ishte në përmasa më të mëdha që ishte marrë ndonjëherë gjatë jetës së ilegales, pra kur duhet të shpëndaheshin 13.500 trakte në tërë Kosovën, të gjitha trakte të futura në zarfe, ishte problematike se si do të mundim të gjitha këto të qonim në përrethe tjera. Dhe kishëm gjetur solucionin ku blinim detergent dhe traktet i fusnim në kutia të detergentit, pasi që sasin e nxirrnim, dhe në këtë formë e bënim barqen dorë më dorë prej një vendin e një vend tjetër dhe mundësia që të zbuloheshim aso kohen nga UDB-ja sërbe ishte shumë e vogël. Dhe nga gjithë kjo, kishte tubuar një sasi e madhe e detergentit. Afrim Zhitia në një rast me pyeti se këti ndo një ide se çfarë duhet të bëjmë ne me këtë pjesë të detergentit që kam betur. Unë nuk isha ndo një ide, dhe i tha, këtë do të shpërndajmë shtresave të ulta të popullsisë të cilat janë të rrezikuara nga aspekti social. Do të uqojmë në përshtëpia dhe do të themi se këto i kenin nga populli. Se populli ndihmon vetë populin, pjesën e vetë, shtresën e vetë. Është e njohur polemika shkencore e ti me kroatin Branko Horvat, i cili kishte nxjerrë një libër, Qështja e Kosovës, ku bën të thirrje për restaurimin e një shteti që po rrenohej. Një veshtrim tjetër, po ashtu ai atëherë në të kohë kishte kushtuar edhe një libër të autorit të ekonomistit kroat Branko Horvat që trajton çështjet e që kanë të bëjnë me pozitën atëshme të Jugoslavisë, me fërkimet, me krizën që kishte lindur në Jugoslavi, që ishte zhuar apo ishte kishte shpërthyer më mirë thuhet. Afrimi duke qenë i bindur se rruga në cilën kishte hyrë Jugoslavia atëshme do të përfundonte pa tjetër me shpërbërje, nuk i besonte asnjë teorie që predikonte shpëtimin e kësaj Jugoslavie. Kështu që në këtë kontekst i kishte kundërshtuar edhe tezat që kishte shtruar në këtë libër Branko Horvati,
i cili kishte menduar se do të mund shpëtoj Jugoslavia me disa reforma, me disa ndryshime gjështësi përfasore. Gjë që u vërtetua pastaj nga vetë koha se në atë mirë nuk ishte mundshme të shpëtoj Jugoslavia, dhe në këtë aspekt afrimi e ka kundështuar këtë liber. Këtë liber atëherë ishte botuar edhe në gjithë Shqipë dhe kishte marrë një publicitet të madhë edhe këtë në Kosovë dhe nga vetë shqiptarë duke menduar se do të shpëtoj disi Jugoslavia dhe Kosova do të bëhet disi brenda sa Jugoslavia. Hidajet e Karasniqi thot, të thuhet se ai ishte vetëm një luftar i pashemull për shlirimin kombëtar, sipas meje është pak. Në të formonin dëshira për arsim, ngritje kulturore të popullatës shqiptare në Kosovë dhe një propagandë intensive që e bënte në favor të barazimit të dy gjinive, që nga raportet familjare e deri në ngritje arsimore e intelektuale. Ishte një kundërshtar i rrept i shtypjes së gruas dhe i trajtimit të saj si plaç tregu, gjë që ishte një plagë e hapur për popullatën tonë. E dashur motër, sot vendosa të lajmërohem përmes kësaj letre të parën për këtë vit. Në fillim po të tregoj se jam shëndoshë mirë bashkë me shokët e mi. Çdo njeri ka për detyrë të punoj, madje të punoj shumë. Ju vajzat posaçërisht duhet të punoni që të thyeni akullin e krijuar në shekuj në kokat e njerëzve e të luftoni thënjet si femra është vetëm për shtëpi, se kur lind vajza i qajnë dhe trarë të shtëpis, e tjera si këto. Më njofto me kohë për çdo provim që ke. Falendoj Rabijen e Firdezin e sigurisht dhe Fatmirën, të cilën e falendoj në emrin tem për ato gjëra që më kishë dërgu. Hase për pak harova, silën i pak qaj lullash. E së fundi të fala shumë nga unë dhe shokët e mi. Miru pafshu, modra ime. Kjo është makina e shkrimit me të cilën ka shtypur dikur afrimi, ndërsa këto janë pajisjet me cilat shtypeshin dhe shumëzoheshin materialet propagandistike. Kjo këto pra është teknika me të cilën kemi posetuar në vitin 1989-1990 dhe të gjitha materialet klandestine të cilat janë shpërndarë, janë shtypur me këte teknikë. Me këte makinë ka punuar Afrim Zhitia, ka punuar Fatil Bata, dhe procesi i punës e kësaj shtypshkronje dvogët, thëm, ka qenë se fillëm e shtë shtypur tekste në makinë shkrimi, pas ta i letra teksti i shtypur është bartur në këte aparat këto, i cili funksion e këti aparat e është që përmes kësaj gjilpërës hollë e partë teksin dhe përmes dritës e partë teksin nga letra në matricë, dhe pastaj matrica mirët nga kjo aparat dhe vendosit në aparatin tjetër në shumëzus, ku ka fillu procesi shumëzimet të trakteve, të bulletinit, të rrugaliris, po edhe gjitha materialeve tjera. Dhe kështu, vjeshta ati i viti, por shqihte lehtas. Në prag të dy nëntorit, qielli i Kosovës shëndriste nga kaltërsia dhe rrezet e diellit puthnin tokën. Dy djem kosovar, Afrim Zhitia dhe Fahri Fazliu nuk mund të rrinin mbyllur në bazë. Në të vërtet, erdhi 2 nëntori i vitit 1989. A ditë ka qenë ka ora 10, kur erdhi Fahriu në derë me Afrimin dhe hinë mërënda. Kur erdhen mërënda, Fahriu tha, du me i pasru dhe ndolla jashtë në balkon. Ndolla me marrë diçka, ta në tash dëni të bëhë hangër drejkë diçka, ta jo, ta njerë dhe pak së përdoj. Edhe në atë moment, i rrda dhe këtu në dhomë, edhe sila hapa dherën, edhe tash fatë mirë, tash na diçka jemi të rëthumë, tash nuk e diçka ka ndohë, tash të polici u shtri, tha plët jashtë. Ata në atë moment të dytë i ngritë në kamë, edhe i në quër, i në afru afër dritarës. I në afru afër të dytë, dhe me shikuse se ka që pëndodhë ashtë, kër e kam pa, ta afrim, ta
jemi të rrethum. Edhe janë dalë, ne afrimin e kemi qu si qërim. Kemi dalë, kanë dalë prap në dhomën atë njëj, edhe aty kanë frutet e tarja, s'kanë mujtë asa të me dalë. Prap këtë jetër në dhomë, asa të, dhe prap jenë thymë këtë dhomë. Edhe kanë hapë këtë ndirë, dritarën. Dhe afrimi i pari, me një qantë në kërë, edhe ka të në tokëtë, edhe prap ka këtë poshtë, vra. Në atë moment, me një herë dhe fahiju. U hipë në dritarën dhe u drejtu prej njëve. Ta ju, ta më tut, ta më sotot një. Na nuk kemi folë atë gjove, që me kemi shikuz, nuk dishim që ka pëndu, që ka kompytje. Prap edhe një herë ka të ndu dhe herë, ta ju më tut, ta më sotot një. Edhe ka dalë, të me njëherë poshtë. Ka kanë shku? Kanë shku në këtë rrugën të nejtë të hyrja jumija tjetër. Dhe ka një prap një ndërtesi e ju një është të taksionale ndërtesa. Edhe prap një të ndritare. Edhe aty kanë dalë, ashtë. Edhe ndalë anej hymjën e gjashtë. Aty e kanë fillu atë lufta. Këtu prej orës 11 ka qenë, kur kanë arë policia këtë në banisë. Dhe ne kemi mbyllë, për një herë e kom mbyllë dritaren. Dhe ata për një herë ne kanë shty derën edhe kanë thy derën. Na nuk e kemi hapë derën. Kemi ndizu që po dikush është ndirë, po se kemi qilë derën. Kur kemi afru të dera, kemi pas që është plët e mbush në me policë. Dhe kemi pas të njënë kënej, të njënë kemi pas kënej. Ajo plana në altë, ka pas. Policit dveshën loj-loj ka pas të të. Nese ata do kanë hitën të mrenat. Dhe neve na kanë, me njëherë na kanë afru automatin e ka unë ju me lëvit më slivetin. Na s'kemë thonë, ka kanë dalë, na nuk e tre kemi tregu se ka dulën. Ndonim kush mund tjetë, e njëfnim edhe Bedril Plakqorin, që ishte ilegal në atë ku, edhe thështë e babushi. O zëtë, ishala së është Bedriu, se Bedriu është një djali vetëm që i ka rritë nona jetim. Edhe thashtë ne kishim djeni për Bedriun që ishte ilegal edhe për afrimin, se emri i Fahriut u dha në mbramje, në pejtë në mbramje, po afrimi ishte me identitet të rreshëm edhe thuaj personi NN. Tash, kjo person duhet ishte ose afrimi, për mendimin ton, ose Bedriu. Tash, aty, të them, kështu, nështëta nuk është e tepërt me thonë, aty, këm dije shumë krenari për babushin edhe për nonë. Aty, këm po shpirt madhë shtinë e tyre. Imaginaj e ish fjalla, a është vra djali tyre, apo një tjetër. Edhe ta është që të dy, goja nuk hoa thështë e ishala është afrimi, e së është Bedriu, po thëshin, ishala nuk është Bedriu. Mos e dhashtë zote me kanë Bedriu me mbyllë diren. Ditën e nesërme, unë shkova në Prishtinë, që të kuptoja diçka më mirë se nuk hipej informacion, asnjë informacion nuk hipej. Edhe e
lëshova radion. Në radio e ndëgjova kur thanë personit të pa identifikuar i është gjetur Revolja Walter M38 tipi vjetër. Edhe në atë moment më kujtu kur unë kisha përqafu afrimin dhe kisha gjetë Revolen. Edhe e mori Revolen e më tha, kjo është Walter M38 tipi vjetër, duhet me ndru. Edhe unë aty e kuptova saj ishte afrimi. U shkobat afrimi, po adryta, nga afrimi shkish pos, fetë duhet me ndru. Unë edhe kërë dojtë e burgu, të afrimi, e pa të pyet për grësht. Fasha prim për që grusht ja i dëninit, taj stadinit, taj e në verit. Sa jo për grusht anë mikut, bashkemi këti popse. Edhe në atë moment më ronë men, ke përshëndeta me grusht. Kura vërë të më mërë ku gomen, një presë edhe di, kamen ma di s'ka beri, po a vetë nga të. Sa jo bas, sa unë dhe të kopja prim, sa se dhe kërë janë, sa nuk o veqyjtë. Këtë e kopi, kuponën, edhe qëtën në kërë. E pruna këtu, duhet, për para. Ta shohë i kërë bre, tha ojë. Ta shohë po një më me bogajret, tha po. Tha, i këtë duhet të nuk qësë. Këtë dhe vëtë aprimi, tha. Ko bjerë, tha vëllë të ko moja që të kërë. Se, qëre, se tonë në dëmë Po benone, bëllove, për e vladi e bujoshka e zemë, drita synit, po kërë qërë që a dhejot e diria, po është me gjak paguat, me gjak njën, këtu edhe pjotja me të atërinit që mi ka thonë dirin sa po në kërkosh, po, diria vjen me gjak. Po, rritë aty në shukon, që shtenë kjo këndalë i pej, Pela ushe, kom pa fakultet, u shkuva që shtë. Fahriva, po? Fahriva, po. Vita një në bëllje që në punë. Fakultetëri që një provime ka pasë më kryen. Kërë së më kanë djetë, të ta së më kanë djetë, lafa së më kanë djetë, veç, që jam i kujtu atina. Së këm pasë që i kujtej, gjo keqë kërë. Fatmirit. Fatmirit, o. Fahri së e në veç me pajthonë fatë mirë së më knaqë. Heja fremë nonë, kështi me ta maru këtë jelbek. Këtë gjemë per me shku në shkullë me ta. Pyn t'ishat, jem. Ja qunë të ri, ka se mësë me i po nona, i lype e gjeta më sanej. Kjo është këmishës që u dollë fotografime ta dhe kjo, e tina. Pantelt, ka posë vishën kërë bitë në ty, kërë vroqë. Kriti kanë qunë rikë, mësë me i po nona, kështë, po unë, Dishta dhe i gjitha prapë. Se thashtë s'mu ka vroku, do djolli për mu ka vroku për i shkollë që e plumat. Krej trupin nga ka qëpua. Që va i ca, që e plumat. Kanë plu, ka qëpua. Këtë të rëndu të vikë. Këtë gjyksik. Kur mërzit nga shumë, veç palja i këqyri, thëmë djolli em, në tritën shkuve. Shola një në tjetë, rini krejtë ka jenë shola i ruë zëti. Edhe për pajunë, Këto e në patike, këto mi kanë pru ma vë, nuk mi kanë pru me i po. Këto i kanë metë shpit fahri fazlis, kur ka këcyje që i kanë dollë, e masa ne i mu treve ti ka si e dhe i ka pru.
Qysh i ka pos mathën që Volta ka ka jec Tana A kitë gjemperia ku maru kër kon shkull në klasë 7 kon Ka thononë marama se kam qef me maru me shqipënje Eja ku maru e ka bojt Dhe ka ceptuve veç gjyksi ka mit Me katër në dorë Afrimi po kthehemi shtëpinë vet. Ndërsa Fariu në Laush, por kësaj rrave ndryshe nga herët e tjera, të shtrirë në Arkivol dhe me lavdime për jetëshme. Të nesër me në katër në ndorit, do të hapej toka që ti marrë në gjiu në saj, për lirinë së cilës, dhe liria mbeti pezu bashk me dilemen e malle si u vran Fahri Fazliu dhe Afrim Zhitia liria vërtet u ngrit akull